Nën toka e Kromit ka prodhuar një tjetër aksident të rënd këtë të shtun. Vahid Neziri teksa punonte në galerin 21 mbeti i plagosur rënd. Vagonisti 45 vjeçare zuri poshtë masivi i gurve, duke i shkaktuar plag të rënda. Nga Bulqiza ai u transportua me helikopter në spitalin e traumës në Tiranë. Minatori punonte në kompaninë e nxjerrjes së Kromit në pronësi të Agim Cevanit, ndërsa policia ende nuk ka asnjë person të arrestuar për aksidentin në punë. Theksojmë se aksidentet në galeritë private të Kromit janë të shpeshta në Bulqiz dhe institucionet duket se nuk ushtrojnë kontrole ndaj subjekteve minerare. Brenda këtij muaji, më 2 qershor 2024 humbi jetën minatori 60 vjeçar Zini Murati. Minatorin e zuri poshtë masivi i Kromit ngjashëm me aksidentin e sotëm. Viktima ishte i punësuar në kompaninë Çupi Group, drejtuar nga Arben Çupi, i cili gjithashtu është kryetari i Këshillit Bashkiak në Bulqiz nga radhët e Partisë Socialiste. Ndërsa më 21 maj 2024, Armond Peshku, 29 vjeç, humbi jetën në minierën e Martaneshit. I riu punonte si vagonist me kolegun e tij kur u zu poshtë nga masivi shkëmbor. Kolegu i tij Hajdar Bala, 40 vjeç, mbeti i plagosur. Shqetësimin për jetët e humbra dhe të plagosurit e ka ngritur 5 ditë më parë deputetja e Partisë Demokratike Dhurata Çupi. Ka shumë që punojnë pa kushte. Ka shumë që s'kan asnjë lloj minimumi garancie. Janë rreth 7000 minator në Shqipëri, ku drama e tyre përsëritet çdo ditë. Nuk ka mungesë transparence. Kush i ka marrë licencën e shfrytëzimeve në këto minjera? Cilët janë kompanitë? A kanë pas kapacitetin e duhur këto kompani që janë licencuar? Apo të vetëm në merit? Nuk ka asnjë informacion. Sa licenca janë dhënë? Kush i ka marrë? Si shfrytëzohen? Ministria e Infrastrukturës me institucionet në varësi, Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore dhe Reparti Inspektim Shpëtim Minierave është përgjegjëse për licencat dhe kushtet e punës në miniera.